Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka deklaruar se shpreson që me 18 mars në orë Kosova dhe Serbia të nënshkruajnë planin e zbatimit për propozimin evropian për normalizimin të raporteve mes dy vendeve. Kurti ka thënë se e njëjta është dashur të nënshkruajë me 27 shkurt, por ka thënë se presidenti serb Aleksandar Vučić nuk ishte dashur. Juristi spanjoll, kosovarët do të udhëtojnë pa viza në Spanjë, Qesharak. Kreu i ekzekutivit Tutje ka deklaruar se Kosova duhet të normalizojë raportet me Serbinë. Ai ka thënë se me 18 mars do të shkojnë në Maqedoninë e Veriut me mirëbesimin për të normalizuar marrëdhëniet me Serbinë. Me 27 shkurt Kosova dhe Serbia janë pajtuar për përmbajtjen e propozimit evropian. Sipas zyrtarëve të Bashkimit Evropian, diskutimet janë duke vazhduar për planin e zbatimit, për çka Kurti dhe Vučić do të takohen me 18 mars në Ohër. Ai ka thënë po ashtu se ka shenja pozitive që Kosova të bëhet antare e Këshillit të Evropës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti, që nga takimi i fundit në Bruxelles ka shprehur gatishmërinë e tij për të nënshkruar propozimin franko-gjerman. Megjithatë, të njëjtin gjë ka pranuar gatishmërisht ta bëjë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Nga BE ka deklaruar se ishte planifikuar nënshkrim dhe se për të arritur deri tek firmosja, duhet që palët të pajtohen dhe për aneksimin e implementimit. Kurti, të njëjtin shëndrim ka edhe për takimin e 18 marsit, që do të mbahet në Ohër, ku shpreti gatshëm për nënshkrim, derisa presidenti serb ka vazhduar me deklarimet e tij se s'do të lejojë hyrjen e Kosovës në OKB dhe që s'do të ketë njohje të Kosovës nga Serbia. Megjithatë, pritjet nga komuniteti ndërkombëtar për këtë takim të nivelit të lartë janë të mëdha. Dialogu mes Kosovës dhe Serbisë ka qenë temë edhe në takimin e të premtes, në mes të presidentit të SBA-s Joe Biden dhe presidentes Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Der Leyen, pas takimit që ka pasur me Joe Biden, ka theksuar se dhe Brukseli dhe Washingtoni e përkrajnë plotësisht procesin e negociatave. E pyetur për propozimin franko-gjerman, politikane gjermane ka thënë se tashmë palët e kanë atë propozim në tavolin bashkë me udhëfyesin, e si duhet të implementohet dhe se presin që Kosova dhe Serbia të tregojnë konstruktive në këtë proces. Ujkan Bajra, profesor universitar, ka thënë se po me aq qëllim qeveria nuk ka përmendur askund se çfarë do të ndodhë me demet të luftës. Sipas tij, kryeministri Kurti është dashur që në këtë marrëveshje të fusi pikë të veçantë shpërblimin e Kosovës për dëmet e luftës. Dëmet e luftës më herët janë llogaritur se mund të jenë 20 miliardë euro së paku, ndërsa me dakordimin në këtë marrëveshje ka shumë mundësi që Kosova të mos dëmshpërblehet kurrë. Në anën tjetër, Sejdi Hoxha, po ashtu profesor universitar, pohon se qeveria ka rrëshqitur nga propozimi i marrëveshja për shumë arsye. Ne nuk duhet të harrojmë që në shumë zona të luftës në të gjithë Kosovën, fshatrat janë ndjekur janë shkatruar në masën 98%. Fondet e kursimeve kanë humbur dhe qeveria për të përmirësuar këtë gabim në marrëveshjen finale duhet të specifikojë se çka do të ndodhë në të kalimin e së kaluarës. Denis McShane, ish-ministri britanik për Europën në kabinetin e Tony Blair, ka kritikuar shtetet anëtare të Bashkimit Evropian që nuk po e njohin pavarësinë e Kosovës. Reagimin e tij e ka bërë përmes një postimi në Twitter duke shpërndar një opinion të gazetarit Jeremy Cliff, ku ai flet për zgjerimin e mëtejshëm të BE-s. Ka rrezik që BE-ja të humbas shtetet në skajet e saj lindore nga destabiliteti dhe zhgënjimi, nëse ajo pengon rrugën e tyre drejt antarësimit, ka thënë Cliff. Kjo është marrëzi surreale nga ana e Spanjës, Greqisë, Slovakisë dhe Rumanisë, deklaroi ish-ministri britanik. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Memlik Krasniqi, pas takimit me emisarin e Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, ka ftuar mbledhjen e kryesisë së partisë, ku është diskutuar për zhvillimet e fundit politike në vend. Sipas njoftimit të PDK-s, Krasniqi ka njoftuar kryesin për takimet dhe komunikimet e ditëve të fundit, që ka pasur me aktorë të ndryshëm vendor dhe ndërkombëtar pas dakordimit të kryeministrit Albin Kurti për propozimin evropian. PDK-ja tha se qëndrimi i saj mbetet konsistent dhe i pandryshueshëm në raport me këtë marrëveshje, e cila është e pamjaftueshme dhe mundësi e humbur për një progres final. Ajo po i bën dëm Kosovës dhe e zvarrit në pafundësi konfliktin e ngrirë me Serbinë. Këmbgulja aktuale e bashkësisë ndërkombëtare që Kosova dhe Serbia të arrinë marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve është më e madhe që kurse palët kanë nisur bisedimet për këtë qëllim në vitin 2011, por për shumë analistë, Prishtina dhe Beogradi kanë luajtur shumë për t'u shmangur obligimeve që kanë marrë dhe ditëve të fundit në opinion kanë dalë deklarata kontradiktore të palëve. Aleksandar Popov, drejtuesi i qendrës për rajonalizimin në Novi Sad, thotë se takimi i ardhshëm me Kurti dhe Vučić mund të jetë një fazë përgatitore për afrimin e finalizimit të çështjes së Kosovës dhe shpreh bindjen se BE-ja dhe SBA-ja nuk do të lejojnë që të pengohet ajo për të cilën është arritur pajtimi. Ai u shpreh se diplomatët amerikan po paralajmërojnë Prishtinën dhe Beogradin më hapur dhe më drejt për drejt se mund të përballen me pasoja nëse nuk janë bashkëpunues lidhur me propozimin evropian. Kurti dhe Vučić kanë thënë më herët përmes deklaratave të ndara se diplomatët europianë dhe amerikanët i kanë paralajmëruar se do të ketë pasoja nëse nuk e pranojnë planin e BE-s, dhe gjithashtu të dy kanë thënë se është një dokument me re ose lere.
Deklaratat e fundit kontradiktore për planin europian të kryeministrit e Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić, analisti politik Agon Maliqi i sheh si mjet për përdorim të brendshëm, por edhe mënyrë për të forcuar pozicionin e tyre në negociata apo për të fituar kohë. Sipas tij, Vučić po e përdor çështjen e antarësimit të Kosovës në OKB si një lloj gogoli të sajuar, sepse ky antarësim thot ai është i vështirë, i arritshëm edhe për shkak të vetës që mund të përdorë Rusia, aleate e Serbisë. Në anën tjetër, Kurti thot, ai po përpiqet që asociacionin e komunave me shumicë serbe ta themelojë me një emër tjetër. Kjo përpjekje sipas tij ka të bëjë më shumë me retorikë semantike, me të cilën më pas ta paraqes para opinionit në Kosovë si fitore. Emisari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajçak pas takimeve me krerët opozitar në Kosovë tha se i ka informuar ata në detaje për planin e BE-s për dialogun. Ai u takua me kryetaren e Partisë Demokratike të Kosovës Memli Krasniqin dhe atë të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Radinajin dhe së fundmi kreun e Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdixhiku. Pas takimit me këtë të fundit Lajçak tha se nuk është i shqetësuar sepse partitë politike opozitare do t'i thonë jo marrveshjes. Ai madje u shpreh optimist se ato nuk do ta bëjnë një gjë të tillë. Mes të tjerash emisari tha se takimet e kanë përmbushur qëllimin e tij. Mendoj se është shumë e rëndësishme që ata të dëgjojnë nga unë dhe jo vetëm nga media apo nga kuvendi, prandaj për mua këto takime kanë përmbushur qëllimin, tha ai. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka akuzuar Kosovën dhe Bashkësinë Ndërkombëtare se gjoja po duan për poshtërimin e Serbisë. Ai ka akuzuar Kosovën për gjoja pretendimin për ta shtyrë Serbinë në konflikt me NATO-n. Madje ai shtoi se qëllimi i palës kosovare është ta paraqesë kryeministin Albin Kurti si presidentin Ukrainas Volodymyr Zelensky, ndërsa vetë si Vladimir Putin. Ai përsëriti se në periudhën e ardhshme do të ketë presione shtesë. Shqiptarët, ata duan që Serbinë ta shtyrin në konflikt, ata duan që Serbia të hyjë në konflikt me NATO-n. Ata i dinë që nuk është në konflikt me ta. Duan që Serbinë ta shtyrin në konflikt me NATO-n. Kurti të shtirë si një lloj Zelenski, që unë të jem një lloj Putin, dhe kështu me radhë. Dhe kjo është ajo çka ata po tentojnë. Kjo është ato që po bëjnë gjatë kësaj kohe. Për fat të keq për këtë, ata padyshim kanë mbrojtjen dhe mbështetjen e një pjese të konsiderueshme të komunitetit ndërkombëtar. Dhe kjo nuk do të ndryshojë sepse është fëmia e tyre, tha Vučić. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka thënë se do të përballet me më shumë presion për sa i përket çështjes së Kosovës. Ai u shpreh se Perëndimi do tentoj ta fajsoj Serbinë për mos nënshkrimin de jure apo de facto të pavarësisë së Kosovës. Vučić ka deklaruar edhe një herë se kryeministri Albin Kurti nuk do ta nënshkruaj asociacionin e komunave me shumicë serbe. Problemi është hipokrizia e të gjithë atyre që marrin pjesë në këtë proces dhe nuk bëjnë asnjë zë. Ky nuk është një obligim plan i ri, por një obligim që ishte nënshkruar kohë më parë, ka deklaruar Vučić duke shtuar se asociacioni nuk do të jetë OJQ. Ai u shpreh se formimi i asociacionit është një obligim juridik ndërkombëtar i Kosovës. Perëndimi nuk e ka fuqinë dhe as dëshirën për të bërë presion ndaj Kurtit. Madje i ka dhënë atij liberalizimin e vizave, ka deklaruar presidenti serb. Presidenti serb Aleksandar Vučić, i nervozuar, ka deklaruar se Kosova po vazhdon të shpërblet nga europianët pa të drejtë dhe veç liberalizimit të vizave do të jepet dhe antarësimi në Këshillin e Europës. Ndërkohë çështja e antarësimit Kosovës në Këshillin e Europës ka qenë temë kryesore në zyrën e Kurdit javën e kaluar, kur aty shkuan ambasadorët e vendeve të Quintit, të cilëve ai u tha se procesi filluar duhet të vazhdojë pavonesë. Islanda, e cila do të kryesoj Këshillin e Europës deri në maj të këtij viti, tha se beson se të gjithë njerëzit që jetojnë në Kosovë duhet të përfitojnë nga standardet europiane për demokracinë, për të drejtat e njeriut dhe sundimin e ligjit, dhe se aplikimi do të trajtohet sipas rregullave dhe procedurave të organizatës. Lista serbe ka ruajtur një lajm për emisarin Miroslav Lajçak në ditën kur ai zbarkoi në Kosovë. Slovaku në emër të BE-s i kishte kërkuar Kosovës t'i shtyjë zgjedhjet në veri, por prapse prap partia e vetme parlamentare serbe thot se s'merr pjesë në zgjedhjet e katër komunave veriore, ku dhe ka tërhequr kryetarët. Sipas ministrit Rašić, pjesëmarrja ose jo e listës serbe në zgjedhje jep sinjal për qasjen e Beogradit në dialogun për normalizim. Deri tani lista serbe ka dëshmuar se vepron sipas kërkesave dhe urdhrave të Vučićit dhe nuk dihet nëse refuzimi i zgjedhjeve është hap i liderit serb, i cili më 18 mars takohet me Kurtin Ohër. Ministri për Komunitete dhe Kthim, Nenad Rašić,
ka thënë se pjesëmarrja e listës serbe në zgjedhje do të ishte sinjal për votuesit në komunat veriore të vendit, se Beogradi miraton dalje në zgjedhje dhe ka qasje pozitive ndaj dialogut për normalizim. Në qoftë se ata nuk pranojnë, vetëm do dëshmojnë se janë për të bllokuar proceset. Presidenti Malit të Zi, Milo Djukanovic dhe bashkëshortja e ti morën të premten kërcënime me vdekje për mes rjetit social Twitter. Policia Malazeze tha se është duke u marrë me këtë rast, ndërse nga Prokuroria Themelore e Shtetit dha në urdhër që të hetohet se kush e ka bërë postimin. Kërcënimet që lidhin fatin e Djukanovicit me atë të diktatorit italian Benito Mussolini, pasi SMS-ja u shoqërua me një foto të këtij të fundit, u dërguan nga një llogari me emrin Boris Janković. Djukanovic është kandidat i Partisë Demokratike të Socialistëve në zgjedhjet presidenciale në maj të zi, të cilat do të mbahen më 19 mars. Gjithashtu të mërkurën, nga e njëjta llogari në Twitter, u dërguan kërcënime me vdekje edhe ndaj deputeses Graninja Stanković, e cila po ashtu garon në zgjedhjet presidenciale. Gjatë vitit kaluar, ajo mori vazhdimisht kërcënime, prandaj nga mesi i vitit 2022 është në mbrojtje 24 orëshe të policisë. Stanković tha se kërcënimet që ajo merr janë të motivuara politikisht, por se ato nuk do të ndalojnë atë nga aktivitetet politike, përfshirë fushatën presidenciale. Kryeministri me mandat teknik i Malit të Zi, Dritan Abazović, i dënoi kërcënimet, duke thënë se ato duhet merren seriozisht. Ai tha se nuk ka vend për panik, por i bëri thirrje policisë dhe prokurorisë që të... Presidenti serb Aleksandar Vučić është shprehur se nuk e ka të qartë se çfarë do të diskutojë më pas për çështjen e Kosovës dhe Metohisë, kur Prishtina tha se nuk do t'i përmbush obligimet ndërkombëtare. Tani po përgatitemi për bisedimet me emisarin Lajçak dhe pas kësaj do të shkojë në Ohër. Më besoni se nuk e kam fare të qartë se çfarë do të flas, teksa të tjerë thonë se bisedimet në Bruksel kanë qenë konstruktive. Kanë qenë aq konstruktive sa vetëm gjën për të cilën kishin folur ata thanë se nuk do ta përmbushin, u shpreh presidenti serb. Përse po vjen Lajçak në Beograd? Për të na mbushur mendjen të njohim Kosovën? Nëse ai po vjen për njohjen po humbet kohë, më mirë të mos vi, deklaroi Vučić. Ditëve të fundit Rusia është rikthyer në skenën politike të Serbisë dhe të Ballkanit Perëndimor me deklarata kërcënuese ndaj pataricës së saj në rajonin ton. Rusia po fshi agjendën destruktive ndaj Ballkanit Perëndimor dhe Kosovës në veçantë. Dje pati një riaktivizim të koordinuar nga Rusia në drejtim të Serbisë, duke i kërkuar hapur që të tërhiqet nga marrëveshja e mundshme me Kosovën, e cila pritet të përmbyllet më 18 mars në orë të Maqedonisë Veriut. Të njëjtën fillimisht presidenti i Serbisë u takua me ambasadorin rus, njeriu radikal të Putinit në shtetin fqinj. Në një postim në rrjetin e tij në Instagram, Vučić njoftoi se me ambasadorin rus Harchenko patën bisedime rreth situatës në Kosovë dhe se Serbia do të vazhdojë në marrëdhëniet e saj me Rusinë. Kujtojmë se kohët e fundit ambasadori rus e ka rritur paraqitjen e tij nëpër mediat serbe, ku vazhdimisht ka inkurajuar Serbinë të mos e pranojë plan propozimin e BE-s për normalizimin e marrëdhënieve. Harchenko në një numër paraqitjesh këtë propozim të BE-s e ka quajtur njohje të Kosovës, të cilin Serbia nuk duhet ta pranojë. Një takim i tillë i Vučić me ambasadorin rus vjen pas një kohe që presidenti serb foli hapur kundër formacionit terrorist rus Wagner që vepron në Serbi. Deklarata e presidentit serb kundër Wagner ishte e para publike duke i befasuar të gjithë. Kjo u pa dhe si fillimi i shkëputjes së Serbisë nga Rusia. Po ashtu Serbia një ditë pas takimit në Bruksel me kryeministrin e Kosovës pranoi donacionin mbi 600 milion euro nga Bashkimi Evropian për rehabilitimin e kurudhave të Serbisë. Vetëm pak orë pas këtij takimi në skenë dje doli zëdhënësja e ministrisë së jashtme ruse Maria Zakharova. Ajo tha për median se dialogu Kosovë-Serbi ka të gjitha shanset të përsërisë fatin e formatit të Normandisë, dhe i bëri thirrje Beogradit të mos i besoj rolit të perëndimit për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Kosova dhe Serbia do të takohen më 18 mars në Ohër për të përmbyllur pjesën e dytë të marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve, atë të planit implementues.